Da. Bëllak me skuqen. Provën Instagram hit, provën Dua hit, provën TikTok hit, dhe i kun ma. Pa, ke smeti. Këm dash dhe bëni duhet ta vetë më lësurë me ti, e këm bëha glash, dhe pash nuk është momenti. A më të zhjë sigur atërë që pa të bëjë zë ekstra. Ja, që të shlirë se single e am shlirë. Jo, a më, nuk, pash lirë se për momenti nuk është, po ma vonë, ma vonë që. Se parë bon, parë bon shumë interesant atë dojtën kërë po të bon. Marësërë apë të shkërë. Po të po të bëhë mirë, po të sani me si s'pë ka mu në se në tjetë, ta hani jo. Ta është të gjerë, a dhe ta është ja? Kumë perë? I Hollandës. Po. Që bëhë si në Hollandë? Ma s'ki këte ma nga dhe në Hollandë? E kam veq, këshia. Po Hollandë, bro, Hollandë. Hollandë, Hollandë, këshia është. Edhe o interesant, që është ndërën minerën edhe ojrit në tonë o si tash. A po thua? Po po. Pa, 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 pa. Are me dollë ka Zvizra, ku të ndrejshin edhe ngjyra syve. Pse? Pse? Dicish ma përës të rëmi. Borë ma shumë ka për qëta. Pas të ti, bose. Përshëndetje njerës, përshëndetje malësurë. A karo që sa dhe të tja ju, Krish? Bro, që të ku jam unë në Bern, ju, u konë ftaf, po, më nxjesi jam o ju. A të njave në kalu mu konë minus 2, jo, dhe me thonë, o deshtë me dollë me një lukë të hajës, me një lukë të hajës, me grëgjomët. Me lukë të hajës? Po të madhe, po dhe se aja bërë atë një mëzët e hangë që ka pak vetë fëtët, më të dojë. Oke. Njës. Mari, falim diri qëmë. Mari, jene pas ka një nga, për që ta është këtë problemi. Respekte për atë. Që falë për uki nuk i mazderës, të rritë zonë. Rera, një nga. A dardi se kam lorë me kaputë. Marri, kësë shpenë zotë lutë. Për të respektonë malësurën, mu më ke respektu dhe therë, për besë zotë. Falënderit shumë. Shpërndonë, shpërndonë, shpërndonë lorë. Nënë që ja? Rera, falënderit. Për ka në potë të lofin? Për edhe nënë qënë, për edhe Marijën e kam shoqe për matin TikTok. Për vi thamë, mësë shpenë zotë lutë. Falënderit shumë, për nënë që e ka prumë paranoj blejdin. Po, nancin edhe nancin e kam shok edhe kjo shumë gjerë. I kam shumë, tavullinës, ka dirë kohën. Dhe që ka dhe shpri në burë zhjithu i tina. Me ka që përha nëjë. Po, pasharë. Okej, mirë, mirë. Qështat të vitore ja ka morra, po? Shton të atita, ja morra. Respekt, nancin është i fort, mirë, definitivisht. Të ne edhe një unë e që amur vingësat. Më shifët një emën i malë i malësurën masë e saj adresës. E zonë, e zonë, hekëm të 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 shumë njëri dhe spetushëm, ekstrem njëri, shumë është njëri njëri. Garanta akonti dyti ti në është? Nej, se... Munë më konë dhe ne akonti aloj, treti i katërti, po është një njëri malë shumë. E pas ka emën? Êshtë ka emën ekstrem. Kulla për një zonë jemë dyherë? Mu jo, do këtë e bosi se këj ka të telefonu. Ja, të ti për një. Te unë, e? Të monët më të një. Kresh? Vartë. O Kresh? Urna. O ma telefonin? Telefonin, ama... Normal nuk ndodhë. Te kresha, te kresha. Normal nuk ndodhë për besë. Të farë... Qa shtudhë? Të farë atletët që i ka kresha, më dukët janë të po vetë. Që punë të të që i kim veshë? Normal të s'ka shansa, po përdo me kushtë të ka në ndomës. Kovla. Jo, jo, pa marrë parasysh me telefon, telefoni e bjen shumë zonë. Po që ti e ka një është kështë së kërranë, vërë. Prejt. Paj, Marsyre. Paj. A ti kush ka me lujtë që tasht? Që tasht? Tasht ma mirë. A? A ti kush ka me lujtë që bërë tasht? Kur? Kush?
Bardhëze. Ah, Juventusi. Se kush është me Juventusin? Po mire ma mena. Paska me up. Bardhëze. Paska me up Juventusin. Pa, ne, venin e dyte ka. Dhe venin e pa. Unë e smarë kur që, unë e veqë këshime. Venin e dyte. Po, venin e dyte të lujtë me interin, që tashtë. Që e vejta 31 e kanë si disa mëse nëma. Së mja nëma Itali, më do këtë shumë, këse ligë e dopt. Po, po, lëmë, do më hajë mje që Itali nuk po tashtë. Ti e profi për këtë punë, s'du me të përzi se s'ashtë... A më më ndukët se s'ashtë atraktiv. Nesë rikin zvite. Edhe s'ponë. A të mytë e mo, jetë që t'jovë, shku që t'dujovë i dhe thonë qështu. Kur e kinë rëmën me dollë t'nina? Bazel, vi. Kur e kinë rëmën? Nesë. Ajde për arë. Unë e kam ditë që jovën e kalu në kimo. Ku dhe jovën e kalu me që t'jovë? Që ka kalu? Jovën e kalu me që t'jovë. Ku dhe? Që vjen? Po që t'jovë. Ta me orë. Po, njerë kam e shku dhe... Se s'po dhjas me rejt, me shku dhe i Berlin të një me unë bëzër. Ua? Dhe s'ka e të Evropë që vike. Po, pa që këni ka one? Po s'pa s'ka balon. Që, dhe këta po dhejnë komente, javën e kalune, nesër, veç, që këtë po kishin. Unë njerës, që dhe unë me ju që shto se shpesh, vite malësore, që jo nesër janë bëzër. Pas në arru që i kom rejt që po shke në Berlin. Unë përne kam. Përne? Po nëjse përne me, definitivisht vesh në Bazela është kësh njerë në Berlin, kur ta kërë që ne vesh këne? Se në shkesh atje këtë rish aty, këtë e shkëne? Ja mo, mo, kry. Oj, no. Lejës përshke kërku nëjës. Valoj, ma shpejt, ma shpejt, nashta ma shumë në kam arë në Baden atje, së sa ti, Nina. Par, hajde merë në menusën. Mos e vej përbis. Ju ju që në Bazel. Shurë mu, se shpërblem për këtë, se si kam lartë, 270 km është. Tani... Për 3 u atë janë. Rishpi ma li. Njerës bani bëllë. Adem baba. O, tani. Nuk kam e hapë në klasur. Po veç njerë kam të ndetritë. Falni sash, të burimi është problemi, e të po. Kjo me dy tele...